تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نكد ديد دم صويم بريلي بريد تحذيب أسيرة غا الحافظ النووي رحمه الله دوك برمندور كابتينا تتسيلا نكا شكرويتو نفون تليبري تتي بر معجزات بر مريكوليت ابن عميريت صلى الله عليه وسلم. ثوت أوتوري فصل في معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. لرسول الله صلى الله عليه وسلم معجزات ظاهرات وأعلام متظاهرات تبلغ ألوفا وهي مشهورات، فمنها القرآن المعجزة ظاهرة والدلالة الباهرة، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد، الذي أعجز البلغاء في أفصح الأعصار وأعياهم أن يأتوا بسورة مثله ولو استعانوا بجميع الخلق. قال الله تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. فتحداهم بذلك مع تكاثرهم وفصاحتهم وشدة عداوتهم وإلى يومنا هذا. Thot autori rahimahullah se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mrekulli të dukshme dhe shenja me të cilat Allahu atë e ka ndihmu, dhe këta arrin numrin e nimish, do të thonë janë shumë, dhe prej tyre është Kur'ani, dhe Kur'ani është mrekullia e dukshme dhe argumenti i qartë që nuk ka mundësi me ardh e pa e vërteta në Kur'an. Se Kur'ani është imbrojtur prej Allahut dhe nuk kanë pas mundësi ata njerëz të cilët kanë ditë gjuhën arabe shumë mirë, në kohën ku kanë folë në gjuhën më të pasër më mirë, nuk kanë pas mundësi me pru një sure e cila i përngjason sureve të Kur'anit. Edhe nëse krejt bashkohen njerëzit dhe ndimojnë njëri tjetrit, nuk kanë mundësi me pru një sure prej sureve të Kur'anit. Në këtë kapitin, autori rahimahullah al-Hafidh an-Nawawi ka përmendur disa prej mrekullive të pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe padyshim se mrekullia e parë dhe mrekullia më e madhe është Kur'ani, për arsye se çdo pejgamber ka pas mrekulli me të cilat Allahu azza wa jall e ka ndihmuar kundër popujve të ti. Do më thonë e kanë dimu Allahu në atë kohë kur popujt e ti nuk e kanë besu, atër ka ardh me shenja, me argumente, me mrekulli që njerëzit ta besojnë. Dhe këta shenja dhe këta argumente, këta mrekulli, sot më nuk duken. Edhe gjithashtu është me shenja dhe argumente të cilët i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Përveç Kur'ani, për arsye se Kur'ani është mrekullia që deri në këtë kohë dhe deri në ditën e gjykimit do jetë mrekulli e dukshme. Dhe në çdo kohë njerëzit janë të sfiduar, nëse dyshojnë dhe nuk besojnë, atë le të sjellin
një sure prej surëve të Kur'anit. Dhe Allahu Azza wa Jall në Kur'an ka tregu se Kur'an është argument i qartë. Ka thonë, ja e juhën nëzë, قَدْ جَاءَكُمْ بُرْهَانٌ مِنْ رَبِّكُمْ وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ نُورًا مُبِينًا. O ju njerëz, juve ju erdhin nga Zoti juaj argument dhe ne ju zbritëm dritë të qartë. Dhe gjithashtu ka thonë, وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Ne usollëm atyre një libër që ua shkoqitëm në baza të diturisë, e që është udhërfyes e mëshirë për ata që besojnë. Do me thonë, Allahu Gjelle Fi'ula e ka sjellë Kur'anin si argument të qartë, dhe Kur'anin kush e pason dhe udhëzohet në rrugën e drejtë. Si që thotë Allahu, jehdi bihillahu men i tebe'a rridwanehu subul e selam, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allahu e dhe me Kur'anin në rrugë të shpëtimit atë që ndjek kënaqësinë e tij dhe mendimin e tij i nxjerr ata prej errësirave në dritë dhe i udhëzon në një rrugë që është e drejtë. Do me thonë, Allahu Gjelle Fi'ula me Kur'ani i udhëzon njerëzit, ata të cilët mundohen me ndjek kënaqësinë Allahu Gjelle Fi'ula, për arsye se Kur'ani ka ardhë me argumente të qarta dhe njerëzit në çdo kohë nuk kanë pas mundësi me sjellë ndonjë sure, dhe Allahu i ka sfidu në mënyra të ndryshëm, i ka sfidu njëherë me pru një Kur'an sikur Kur'ani, dhe ata nuk kanë pas mundësi. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Thuaj, nëse bashkohen njerëzit dhe gjind që të sjellin diçka të ngjashëm si Kur'ani, nuk kanë mundësi me pru diçka të ngjashëm edhe nëse njëri tjetrit i ndihmojnë. Domthonë, krejt njerëzit më bashku me ndihmën njëri tjetrit nuk kanë mundësi me pru një Kur'an. Pastaj i ka sfidu me diçka që është ma e lehtë, dhe ajo është që ata me pru 10 sure prej sureve të Kur'anit. Po gjithashtu, ata do me thonë nuk kam pas mundësi me pru as 10 sure. Fa'tu bi 'ashri surin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tu min dunillahi in kuntum sadiqin. Do të thonë, sillni 10 sure sikur suret e Kur'anit dhe thirrni ata që mundeni përveç Allahut nëse ju jeni të sinqerë. Edhe kjo s'ka pas mundësi. Atëherë Allahu Azza wa Jalla i ka sfidu me diçka edhe më të vogël, me sill një sure. Fa tu bi surati min mithlihi. Do të thonë, vetëm një sure prej sureve të Kur'anit me sill dikush, po deri në këtë kohë gjithashtu nuk kanë pas mundësi me vepru. Dhe kjo të regon se Kur'ani është mrekullia që ka me mbet deri në ditën e gjykimit, dhe mrekullia më e madhe që ka pas pejgamberi alayhi salatu wassalam. Dhe Kur'ani është mbrojtur, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne e kemi zbritur përkujtimin dhe ne do ta mbrojmë. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ati nuk mund t'i mvishet e pavërteta as nga para, as nga mrapa. Do të thonë, nga çdo anë është mbrojtur, është i zbritur prej të urtit të lavdishmit, prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Dërsa librat para Kur'anit nuk kanë qenë të mbrojtura. Për këtë arsye dhe Allahu në Kur'an ka tregu, "Fawailu lilladhina yaktubuna al-kitaba bi-aydihim thumma yaquluna hadha min 'indillah." Njerë ata të cilët e shkruajnë librin me duart e tyre, pastaj thonë se kjo është nga Allahu. Të më thonë, i kanë ndryshu librat që kanë qenë para Kur'anit, ndërsa Kur'ani është mbrojtur deri në ditën e gjykimit, që askush nuk mund të ndryshon diçka prej fjalëve të Allahu Gjelle Fi'ula. Dhe Kur'ani, si që është besimi e hënësëm në vëllëgjëmër, është fjale Allahu e cila nuk është e kryume. Prej ti ka ardhë dhe tek ajde këthehet, subhanahu wa ta'ala.
فصفة أوتوري وأما المعجزات غيره فلا يمكن حصرها أبدا لأنها كثيرة جدا ومتجددة متزايدة ولكن أذكر منها أمثلة. فدرس مريكولي تيرا شكا باس بين أميري صلى الله عليه وسلم نوك موندمي كريت مي برمليف بل أرسيو ساتان شوم Dhe më atë shumë janë sa që nuk është e mundur krejt me i përmblem. Po dhe të përmenim disa shembuj. Dhe si që përmenim gjdo pejgamber ka pas mrekulli, Musa a.s. kur i ka ra gurit me shkopin e ti që ka pas, prej aty ka dal uj. Kjo është mrekulli. Po shikonje mrekullin e pejgamberit a.s. prej durve të ti ka dal uj. Dhe më thonë është e mundur ma shumë e paramendu me dal uj prej një guri, se Allah dhe Kur'an e ka përmend, se prej gurit del ujë. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Ka përmend se prej gurit del ujë. Dhe kur Musa i ka ra gurit, siç e ka përmend Allahu, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka al-hajar. Kur Musa ka kërku ujë për popullin e tij, kemi thonë bjeri gurit me shkopin tënd. Thënë fegjerët minhu ithnët e ashrat e ajne. Dhe prej aty ka ndalë 12 burime. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej durve të ti ka dal uj. Dhe thot Enesi radiallahu anhu se ka pasi del prej gishtave të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam uj. Dhe kam pas njerëz të mundësi me pi prej ujtit dhe me marë abdes. Dhe kjo është gjithashtu mrekulli e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Dhe është edhe mrekulli më e madhe se mrekullia e Musës alayhi salam. Pastaj përmend autori këtu mrekullinë e parë, wa dhalika ka inshiqaq al-qamar. Do të thonë që është nda hëna në dy pjesë dhe është pa njëra pjesë mbi një kodër dhe pjesa tjetër mbi kodrën tjetër. Kjo është mrekulli që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo ka ardhur në Sahihain, në Buhari dhe Muslim, nga hadithi i Ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, dhe gjithashtu nga hadithi i Anas ibn Malik në Sahih al-Bukhari, dhe ka ardhur nga Ibn Abbas se hëna është nda si mrekulli për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe u ka thonë atyre që ta dëshmojnë, do të thonë pa ka tregu këtë mrekullin që ta dëshmojnë. Dhe kështu ka ardhur gjithashtu në Sahih al-Bukhari se njerëzit e Mekës e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i kanë kërku një shenjë, një argument, një mrekulli. Atëherë ma ka tregu darjen e hënës. Por ata kanë qenë njerëz të cilët nuk kanë besu. Edhe kur i kanë pa argumente të qarta, prapë nuk i kanë besu. Dhe çka kanë thonë? Kanë thonë na ka bëu mxhi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bëu neve mxhi. Inna Muhammeden qad saharana. Kështu kam pretendu. Por kam thonë gjithashtu, nëse ka mundësi ne dhe me në bom gji, atër nuk ka mundësi me u bo njerëzve që janë jashtë këti vendit në gji. Dhe kështu kam dohë. Do me thonë kam pyët dhe kjo shenë është pa edhe në vendet jashtë Mekës. Do me thonë jo vetëm ata që kanë qenë prezent, nëse atyru u ka bom gji, atër si u ka bom gji njerëzve që kanë qenë në vendet tjera. Dhe kjo më rekulli, do me thonë, është vërtetu, dhe është pa edhe në vende tjera që të rëgon se ka qenë një argument dhe një mrekulli e vërtet. Dhe Allahu e ka përmend në Kur'an iqtara betis sa'a wal shaqqa al qamar, është afru koha, do më thonë është afru koha kiametit, wal shaqqa al qamar, dhe është nda hëna. Dhe kështu ka ndodhë. Dërsa si që thotë Allahu për ata, wa in yara ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Thot nëse ata shohin një shenjë, një argument, largohen dhe thonë se kjo është mëngji. Kështu kanë qenë, do më thonë, me gjithë këtë mrekulli të madhe, prapë nuk kanë besu. Pasaj thot, wa nab'u al-ma'i min bejni asabi'i, wa të këthir al-ma'u al-ta'am, wa të sbih al-ta'am, wa hanin al-gjirë, wa të snim al-hajrë, wa teklim e dhira' el mesmume, wa meshi shëgjera i lejhi. Këtu, autori ka përmend disa prej mrekullive, si që është mrekullia se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas një trung peme, ku e ka majtë khutbën alaihi sallatu wasallam. Khutbën e ka majtë bitë para se t'ja ndërton mimberin e ti.
Dhe kur i kanë prumë ndër të ri dhe kanë ndërtuar për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marrë hutbën mbi minberin e tij. Dhe kjo trung peme o shmërzitur nga dhikri dhe përmendja Allahut që e ka dëgjuar më herët, e tashmë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk mban hutbën mbi të, atëherë ka qaj sikur çan një fëmijë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është afru dhe e ka qetësuar në atë mënyrë sikur e qetëson fëmijën i cili është duke qajë dhe e ka përshafu që ajo të qetësohet. Dhe kjo është domethënë një mrekulli të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas. Dhe gjithashtu ka pas një gur në Mekë, cila i ka dhënë selam pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë e transmeton Jabir ibn Samura, siç e transmeton Imam Muslim në Sahihun e tij, ai ka thonë unë e njoh atë gur, domethënë e ka ditë cili është ai gur që kur kalonte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jepte selam pejgamberit. Dhe kjo është edhe gjithashtu siç tregon Allahu për gurin në Kur'an, wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Domthon ka pri gurve të cilët nga frika ndaj Allahut rrokullisën ta të bjen, domethënë bjen poshtë prej frikës nga Allahu xhelle fiula. Edhe kështu ka ndodhur me këtë gurin që i ka dhënë selam pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe gjithashtu ka ndodhur që një grua prej Yahudive i ka dhënë ushqim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I ka dhënë një kinç që të hanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me shokët e tij. Dërsa në këtë kinç ajo ka shti helm që ta helmon pejgamberin alaihi salatu wassalam. Atër ka fol kinxhi dhe i ka tregu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se në të ka helm. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e osh largu dhe i ka urdhëruar shokëve vetë që mos hajnë prej këtij kinxhi. Dhe kur ka pyet se kush i ka tregu, atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se ajo i ka tregu. Domethënë i ka tregu vetë kinxhi se është i helmu. Dhe ky hadith është në Sunan e Ebi Daud, edhe gjithashtu në Ed-Darimi, dhe ka ardhur nga hadithi Ebu Hurejrës dhe nga hadithi Jabir, dhe baza e këtij hadithi është në Sahih. Domethënë është hadith i vërtetë dhe hadith i saktë. Gjithashtu, siç u përmend më herët, ka dalë ujë prej durrëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe oshtu ushimi. Domethënë kur ka qenë ushimi pak, kanë pas mundësi shumë njerëz me hunger prej tij ushimi pa mos me u paksu. Do me thonë, është tu ushimi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është transmitu në shumë hadithe, tek Bukhari edhe tek të tjertë. Dhe ka ardhë nga hadithi Jabir ibn Abdillah, se Jabir ka kërku ndim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ta kthen borgjin që kalon baba i vet për të. Masi ka vdek, kalon baba i vet borgj dhe Jabir ka dash me e këthy borgjin. Dhe ka kërku ndim prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë që ti ndan llojet e hurmave, se cilën lloj me nda veç. Atëherë ai e ka nda dhe va ka kthy njerëzve borxhin që ka pas dhe më në fund ka mbet një. Domethënë hurmat kanë mbet një dhe nuk janë paksu. Kjo është domethënë prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ushimi është shumësu. Gjithashtu kur kanë qenë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke harmu El Khandaq në Medinë, përgatitje për luftë që kanë pas, e kanë harmu domethënë El Khandaq dhe aty kanë qenë 3 ditë pa hunger dhe pa pijë. Domethënë kanë qenë në një mundim shumë të madh dhe kanë qenë pa hunger bukë dhe u ka hunger shumë bukë. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej pak ushim që kanë pas, si mrekulli kanë pas mundësi shumë vetë me hunger dhe kanë pas mundësi domethënë me largu urinë që kanë pas në atë ditë. Dhe kjo ka qenë gjithashtu mrekulli për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu ai tregim që Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka qenë gjithashtu pa hunger dhe pa pi, atëherë i shpru për me pi qumësh. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Ebu Hurajrës u jep njerëzve ehlu suffa, të cilët kanë jetuar të varfër në xhami. Atëherë kanë pi se cili prej tyre, e më në fund ka pi edhe Ebu Hurajra dhe ajo nuk është paksu. Ka pi Ebu Hurajra dhe pejgamberi sa ka thonë pi. Ka pi edhe një herë. Ka thonë pejgamberi sa pi edhe një herë. Ka pi domethënë deri mos ka pas mundësi me pi më shumë
dhe prap qumshi nuk është paksu, dhe prap ka me du me thonë në atë që ka qenë mrenda. Dhe kjo ka qenë gjitha shumë rekulli e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka përmend autori ujtimar e shëgjërateni el mutebaidateni o rrugjuhuma ila mekanejhima. Du më thonë, një mbashku dy pen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pastaj një këthy prap në vendet e tyre. Dhe kjo gjithashtu është transmitu me një zinxhir të sakt nga Ibn Sa'd në librin e ti At-Tabaqat dhe nga Imam Ahmed gjithashtu në librin e ti El-Musnad dhe e kanë transmitu At-Tirmidhi dhe Ibn Majah. Ka ardh në transmitim se një person ka ardh ke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë tregoma vulën që e ki dhe un jam mjek, jam njeri mjek ma i mirë. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, a mos me të tregu një ajet, një shenjë, një argument? Ka thonë po. Atër ka thonë shikoje këtë pen. E ka shiku ai personi këtë pen, atër i ka thonë thira atë, dhe kur e ka thirë ajo është afru, është afru dhe pasaj prap është kthy në vendin e ti, masi i ka thonë kthehu. Dhe gjithashtu është transmitu se Gjibrili a.s. ka ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka tregu ati një shenjë, argument, ku ju mbashku dy pemë që të cilët kanë qenë larg, pasaj prap ju kthy në vendet e tyre. Wa durur ash-sha' al-ha'i. Kjo është argumenti i radhës. Do me thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mundësi me mjel një dele e cila është shterë, do me thonë që nuk ka kinç, do me thonë ajo nuk mundet me pas qumësht për me dhonë, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mundësi shterë për me e mjel dhe me dal prej ti qumësht. Dhe kjo ka ndohë, do me thonë, ka ndohë, si që është transmitu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe Ebu Bekri kanë qenë duke hik prej Qurayshve dhe aty kanë taku Abdullah ibn Mes'ud. Abdullah ibn Mes'ud në atë kohë o konë qoban i një personit prej njerëzve të Mekës dhe i a ka rujt ati delet e ti. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka kërku qumësht, dërsa Abdullah ibn Mes'udi ka thonë unë jam i besuar, do të thonë nuk mundem me të dhon pa lejen e pronarit tim. Për atë punë që e kam unë, s'ban me dhon diçka. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kërkuar një dele të vogël, ata të cilët akoma nuk kanë shumësh dhe e ka mjel dhe ka dal prej tij shumësh. Dhe ka pi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka pi Ebu Bekri dhe ka pi gjithashtu Abdullah ibn Mes'ud. Atëherë Abdullah ibn Mes'ud është bo musliman, është bo besimtar dhe ka mësu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam diçka prej Kur'anit. Dhe kjo ka qenë gjithashtu një mrekulli e pejgamberit alaihi salatu wasallam. Pastaj thot autori wa radduhu ayn Qatada ibn Nu'man ba'da an nadarat wa sarat fi yadihi ila makaniha falam takun tu'raf ba'da dhalik. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka kthy synin e Qatada ibn Nu'man. Qatada ibn Nu'man ka qenë njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ai ka qenë prej ansarve dhe ka marrë pjesë në Al-Aqaba dhe gjithashtu ka marrë pjesë në luftën e Bedrit dhe ky ka qenë vlla i Ebu Sa'id al-Khudri prej nonës së tij. Do të thonë Ebu Sa'id al-Khudri është Sa'd ibn Malik ibn Sinan, ndërsa ky ka qenë vllai i tij prej none dhe ka pas emrin Qatada ibn Nu'man. Dhe ky Qatada ibn Nu'man në luftë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në luftën e Uhudit është dëmtu në synin e tij, është lëndu saqë i ka dalë syni prej vendit të tij. Do syni i ka dalë prej vendit të tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me dorën e tij ja ka kthyr synin në vend. Edhe prej atë kohë kjo ka qenë syni i ti ma i mirë. Do më ka qenë ma i fort dhe ma i mirë se syni tjetër dhe nuk ka pas kret jetës ti, nuk ka pas problem me synin e ti. Dhe prej mrekullive që ka pas Isa a.s. është që ata të cilët kanë lindur të vërbër va ka kthy shikimi. Dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një sy e cila është dëmtu dhe i ka dalë prej vendi, ja ka kthy prap dhe ju kthy ati shikimi dhe nuk ka pas gjithë jetës e ti problem me shikim.
واتثله في عين علي وكان أرمد فبرئ من ساعته. Gjithashtu prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që ka pështy në synin e Aliut. Në transmetim tjetër se ka bëu dua për Aliun, për arsye se në luftën e Khajberit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë do t'i hap flamurin një personi që Allahu nëpërmjet durve të tij do ta çliron Khajber. Ka thonë ajo është një burr i cili e do Allahu dhe të dërguarin e tij dhe Allahu dhe i dërguari i tij e dojnë atë. Atëherë secili prej sahabëve ka dëshiruar që ai të jetë ai person. Dërsa nesërmen, në mëngjes, ka mungu Aliu radiallahu anhu. Për arsye se ka pas një smundje tek sytë e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pyet ku është Aliu dhe i ka tregu se është sëmur me sytë e tij. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pështy në sytë e tij dhe jo shëru sytë e tij në atë moment. Dhe e ka çliru Khajber dhe ka qenë ai person për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se do të çlirohet Khajber ndërmjet durve të tij. Dhe ky ka qenë Aliu radiallahu anhu dhe këtu janë dy mrekulli. Një që do të çlirohet Khajber nëpërmjet durve të tij dhe dy se janë shëru sytë e tij të cilët kanë qenë të sëmura. Wa mashuhu rijl Abdullah ibn Atik fabara'at fi al-hal. Gjithashtu prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është se e ka fshi këmbën e Abdullah ibn Atikit. Dhe atëherë në atë moment o shëru koma e tij. Abdullah ibn Atik është njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe historia e tij është e njohur ashtu siç ka ardhur në Sahih al-Bukhari. Dhe ajo është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar këtë sahabi Abdullah ibn Atik për me shku tek Abu Rafi', i cili ka qenë njëri prej jahudive dhe njëri i cili ka bëu komplot kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam bashkë me mushrikët. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar këtë sahabi që ta mbysi këtë person. Atër ka shku natën Abdullah ibn Atik te pallati i këti personi Ebu Rafi'. Dhe ku ka shku aty e ka gjet atë duke nejt me shokët e ti deri vonë natën. Ajo është fshe dhe ka pri deri sa ata të largohen. Kur janë largu ata, aj nuk e ka ditë se ku është për ashtu se kretë ka qenë erë. Atër aj ka bërtit Ebu Rafi'. Dhe Ebu Rafi'e është friksu, ka thënë kush është ky? Dhe kura ka dëgju zërin e ti, atër ka shku në drejtimin e ti dhe e ka lëndu deri sa e ka myt. Dhe në fillim do me thonë nuk e ka godit. Deri do me thonë sa e ka myt e ka vazhdu. Pastaj ka hik prej palatit dhe rrugës duke dal e ka thyj komen e ti. Atër ofshe deri sa të vërtetohet se ky person ka vdek. Dhe në mëngjes, masi ka ardh koha e agimit, atër në mëngjes ka dëgju si përmendi njerëzi dhe si që kanë të regu se është mbyt Ebu Rafi'. Atër ka shku bashkë me shokët e ti të cilët e ka shoqëru, ka shku në Medinë, është këthy të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i ka të regu se e ka mbyt Ebu Rafi'. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pa këmbën e ti, si që ka qenë e lendume dhe si që ka qenë e thyme. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka fshi këmbën e tij dhe këmba e tij u shëru dhe nuk ka pas më problem me këmbën e tij. Wa ikhbaruhu bi masari' al-mushrikin yawm Badr. Hadha masra'u fulan falam ya'du masari'ahu. Ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu se ku dëmbytën mushrik në ditën e luftës së Bedrit. Ka thonë domthon këtu këtë vend filani dëmbytën. Këtu në këtë vend filani dëmbytën. Ka tregu ku dëmbytën dhe ashtu ka ndohë si që ka tregu pejgamberi alaihi salatu wassalam. Dhe kjo është transmetu në Sahih Muslim nga hadithi Anas ibn Malik radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wassalam është konsultu me shokët e ti për luftën e Bedrit.
dhe dihet se qëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i sahabëve nuk ka qenë që ata të luftojnë, po vetëm kanë dashur që ta kthejnë pasurinë që ba ka marr Qurayshit atyre, dhe ka qenë ajo pasuria që kanë kalu me të Ebu Sufjani dhe ata prej Qurayshve që kanë qenë me të. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas mendimin se masi ata ju bashku në këtë mundësi me u taku me armikun, atër është konsultu me shokët e ti dhe ka fol Ebu Bekri dhe ka tregu ndihmën dhe përkrahjen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka fol Omeri, gjithashtu ka tregu ndihmën dhe përkrahjen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka dashur që të flasin muhaxhirin, po ka dashur me dëgju çka thon ansar, për arsye se marrveshja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me ansarët ka qenë që ata t'i ndihmojnë në Medinë. E tash janë në Bedër, do të thonë jashtë Medinës. E këtu ka dashur me dëgju se çka do thonë ansarët. Atëherë ka fol Sa'd ibn Ubada prej prijesve të ansarëve dhe ka tregu ndihmën ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka tregu se ata do të qëndrojnë dhe do ta ndihmojnë pejgamberin alaihi salatu wasalam. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Bedër ka tregu se në cilën vend do mbyten kokat e mushrikëve. Ka thonë në këtë vend do mbytet filani, në këtë vend do bjen filani dhe kështu me radhë. Dhe nuk është te kalu vendi ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se ata do mbyten. Do në atë vend që ka tregu se filani do mbyten, edhe me të vërtet në atë vend është mbyt filani dhe nuk e ka te kalu atë vend të cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka tregu. Wa ikhbaruhu bi qatlihi Ubay ibn Khalaf. Dhe gjithashtu ka tregu se ai do ta mbysi Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf gjithashtu ka qenë njëri prej kokave të mushrikve. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se ai vetë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do jetë ai person i cili do ta mbysi Ubay ibn Khalaf. Ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai vetë do ta mbysi Ubay ibn Khalaf. Dhe arsyeja është se Ubay ibn Khalaf ka qenë në robrim të muslimanëve. Pastaj muslimat e kanë liru, dhe kur e kanë liru, ai ka premtu dhe ka thonë se do ta mbysi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është përgjigj atij dhe ka thonë unë ty do mbys. Do ai pretendon se do ta mbysi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë unë ty do të mbys. Edhe me të vërtet ashtu ka ndodhur. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka gjujt me një shigje dhe e ka godit këtë person Ubay ibn Khalaf dhe ai ka vdekë masaj. Edhe pse ky transmetim është mursel, e transmeton Sa'id ibn Musayyib nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ndërsa Sa'id ibn Musayyib është prej tabinëve. Do të thonë nuk është prej atyre të cilët kanë qenë në këtë ndodhi ose prej atyre të cilët e kanë takuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por njerëzit e Sirës e përmendin këtë transmetim dhe ajo që dihet është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka vrarë ndonjë person me dorën e vet përveç Ubay ibn Khalaf. Do të thonë vetmi që është vrarë prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është Ubay ibn Khalaf. Edhe siç u përmend, ai ka treguar alaihi wasallam se do ta mbys Ubay ibn Khalaf, edhe me të vërtet ashtu ka ndodhur. Dhe kjo është siç është transmetuar fjalë Allahut në Kur'an, "Wa ma ramayta idh ramayta, walakin Allah rama." Ti nuk ke gjujt kur ke gjujt, por Allahu ka gjujt. وإخباره بأن طائفة من أمته يغزون البحر وأن أم حرام منهم فكان كذلك. كتركو بيغامير صلى الله عليه وسلم سني جروب بريمتي تتي د لفتون بدت ذا كتركو س أم حرام دو تيت بريتيرة ذا أم حرام كاتشين جروها عبادة ابن صامت ذا كان دوف تشي بيغامير صلى الله عليه وسلم ka flet, pasaj o zgju. Dhe kur o zgju, ka busqesh. Dhe ka pyt Um Haram pse busqesh. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se ka pa njerëz prej umetit të ti si që luftojnë bidet. Do më thonë me anije duke luftu në bidet. Atër Um Haram ka thonë, lute Allahun që të jenë për tyre. Atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ti je për tyre. Dhe ka bo dua që ajo të jetë për tyre.
Dhe kështu ka ndodh në kohën e Muawija ibn Abi Sufjan, ka shku Ubada ibn Samit me luftu. Dhe në atë kohë ka shku me anije në vendet për me luftu dhe ka qenë Haram, gruja ti, bashkë me të në udhtim. Dhe ajo ka ndodh, do me thonë se është rëzu prej mjetit e udhtimit, bi kafshën që ka dasht me hip, dhe aty ka vdek pastaj, dhe ka ndodh ashtu siç ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka vdek duke qenë shahide, duke qenë dëshmore. Wa bi annahu yuftahu ala ummatihi ma zuya lahu min mashariq al-ard wa magharibiha wa bi anna kunuz kisra تنفقها أمته في سبيل الله عز وجل وبأنه يخاف على أمته ما يفتح عليهم من زهرة الدنيا وبأن خزائن فارس والروم تفتح لنا. كتو أوتوري رحمه الله ترغون سي پر أمتين پیغمبر صلى الله عليه وسلم دو شليروهت ليندية ذا پرنديمي ذا سي فسارت اكسروس dhe thesaret e Kajser, do me thonë mreti të Romakve dhe mreti të Perzianve, do të shpenzohen në rrugën e Allahut, dhe se muslimanët do t'i fitojnë thesaret e tyre. Dhe kështu ka ndohë, si që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për arsye se ai ka tregu se për muslimanët do të shlirohet toka. Ka thonë, utitu, بمفاتيح خزائن الأرض ما ينظل شيلسا الثسار ذات توكس فوضعت بين يدي ذم ينظل مو بارامية ذك شتو دو مثل مسلمان كان شليرو ليندي ذك كان شليرو بيرنديمين ذا إكان مار ثسار قيصر ذات كيسروس دو مثل آري ذا أرجنتين إكان مار ذا إكان شبنزو ن روغن الله ذا بيغاميني صلى الله عليه وسلم نوك أش فريكسو për varfëri për umetin e ti. Dhe nuk është friksu se ata të mbesin të varfër, por ka ditë se dhe tu hapë dynjaja, për frika e ti ka qenë ma shumë se ata do të mashtrohen prej bukurisë dynjaf. Dhe kështu ka thonë, alihi salatu wa salam, fe wallahi ma el fakar akhsha alikum, ka thonë, wallahi nuk kam frikë për ju varfërin, ولكن أخشى عليكم أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم. Por kam frik se juve do të hapet dynjaja ashtu siç është hapur për ata që kanë qenë para juve. Fatanafasuha kama tanafasuha. Dhe ju do të ngaroni për dynja ashtu siç kanë ngaruar ata që kanë qenë para juve. Wa tuhlikukum kama ahlakatuhum. Dhe dhe t'ju shkatron ashtu siç i ka shkatru ata. Kjo ka qenë frika e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe nuk ka qenë frika e tij për varfëri. Por arsyesa se ka ndodhur që ka jetuar pejgamberi ose i varfër dhe shokët e tij kanë jetuar të varfër dhe s'kan pasur edhe bukë për me hongër, për kanë lidh një gur ke barku i tyre që të rrinë shpina drejt, domethënë aq kanë qenë në gjendje të vështirë. Me gjithë këtë, frika e tij sallallahu alaihi wasallam ka qenë jo për varfërin, po ka qenë për pasurin. Dhe me shiku situatet e muslimanve sot, e shef se shumë vende dhe shumë prej muslimanve jo shkap pasurinja, po ata kanë garu dhe kanë vrapu mas pasuris, dhe kjo i ka mashtru edhe i ka shkatru. Nes e rullar afjet u selam. Wa bi enne Suraqat ibn Malik, ju sawur bi sawarej Kisra. Se Suraqat ibn Malik, njëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të ketë në dorën e tij stoli prej Kisrës. Dhom Kisra, mreti i Perzianëve, ka pas stoli dhe prej këtyre stolive të tij do t'i merr Suraqa ibn Malik. Dhe kjo transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka qenë duke hik prej Mekës për në Medinë, atë Quraysh kanë thonë se kush na sjell pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ne do t'i japim kaq shumë edhe kaq shumë deve. Atë Suraqa ibn Malik ka shku për me kërku pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe e ka gjetë. Dhe kur ka dashur i afrohet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nuk ka hec kali i tij. O shnaj, do të thonë nuk ka shku përpara. Edhe ai do të thonë s'ka pas mundësi me i afrohet pejgamberit alajhi wasallatu wasallam. Dhe kjo është
hadith sahih, është hadith i vërtet. Dërsa ajo që transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë atij, si është puna jote kur do ti veshish stolit e Kisrës, kjo nuk është transmetuar sakt. Domethënë transmetimi i kësaj nuk është i sakt. Pa ajo që tregon për mrekullin, mjafton se ai nuk ka pas mundësi me u afruar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu i ka shkruajtur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atij një letër për siguri. Dhe me shiku këtu domthon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke ikë prej Mekës, nat gjendje i shkruan atij një letër për siguri. Edhe mas disa viteve ka ndodhur. Është kthy pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekë dhe ka ardhur Suraka me një letër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka shkruar atij se do jetë në siguri. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Hadha yawmu wafa'in wa birr." Domthon kjo është ajo ditë në të cilën ne do ta marrim premtimin. Domthon i ka shkruar atij letër se do jetë në siguri. Dhe kur ka ardhë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Mekë dhe e ka çliru Mekën, i ka dhënë siguri Suraqës dhe nuk e ka dëmtuar. Wa bi anna al-Hasan ibn Ali yuslihu Allahu bihi bayna fi'atayn 'azimatayn min al-muslimin. Kjo është gjithashtu prej mrekullive të mëdha të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ka treguar për nipin e tij, al-Hasan ibn Ali, se ky do jetë një prijes. Dhe se Allahu dhe t'i bashkon dy grupe të mdoja të muslimante dërmje ti. Kjo ka ndodhë se mas vdekës e Aliut radiallahu anhu, njerëzit e kanë marrë El Hasan ibn Ali të jetë prijes i tyre. Dërsa në Sham, o konë Muawiya ibn Abi Sufyan, prijes i tyre. Dhe kështu jonë bashku dy grupe të mdoja dhe jonë konë në gjendje për me luftu njëri tjetëri. Dhe ka shiku njëri prej shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka shiku këta dy grupe të mdhoja, Amr ibn al-As, i ka shiku këta dy grupe të mdhoja, dhe ka thonë, do më thonë, vetëm se cili për tyre një person me vra, atër gjysa shkojnë. Do më thonë, këta dy grupe shumë të mdhoja, veç një me vra, atër gjysa atyre kanë me shku. Do më thonë, një grupë shumë të e për i madh i muslimante, gjysa e ushtrisë të muslimante. Atër kanë kërku një loj bashkimi ose një loj marveshje, edhe El Hasan ibn Ali ka pranu që ta jep udhëhecin në duart të Muawijës. Dhe vetë ka bo dorheqin, dhe më është largu prej udhëhecis dhe ja ka dhonë udhëhecin Muawijës radiallahu anhu. Dhe ka ndodhë ashtu si që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kure ka pa Ebu Bekra, atë që ka ndodhë, ju ka kujtu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë mbi minber, i ka shiku shokët e tij dhe e ka shiku El Hasan ibn Ali. I ka shiku shokët e tij dhe e ka shiku El Hasan ibn Ali. Dhe ka thonë se ky djali im është prijes dhe Allahu dhe bashkon mes dy grupeve të mdoja të muslimante dërmje ti. Dhe ndodhi ashtu, siç ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky hadith është në Sahih al-Bukhari. Wa bi anna Sa'd ibn Abi Waqqas ya'ishu hatta yantafi'u bi aqwamun wa yudarru bi akharun. Sa'd ibn Abi Waqqas ka me jetu atë gjatë sa që njerëz do kenë dobi prej ti dhe të tjerë do me thonë dëmtohen nga ai. Dhe kjo është gjithashtu prej mrekullive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka ardhur në Sahih al-Bukhari, dhe ajo është se Sa'd ibn Abi Waqqas u sëmu. Dhe në sëmundjen e tij ai mendoi se ka me vdekje. Dhe ka thonë, unë kam vetëm një vajzë dhe nuk kam më shumë pasardhës, atëherë du 2/3 pasurisë me shpenzu. Pejgamberi sa më ka thonë jo. Ka thonë me gjysën e pasurisë. Pejgamberi sa më ka thonë jo. Ka thonë me 1/3. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ath-thuluth wa ath-thuluthu kathir. Do thonë ki të drejtë me 1/3 pasurisë me dhonë sadaka, thot edhe kjo shumë. Do thonë me dhonë 1/3, po edhe kjo shumë. Për arsye se me lonë fëmijët, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me i lonë fëmijët të pasur, është më mirë se sa me i lonë ata duke u kërku njerëzve. Edhe e ka ndalu që t'jep ma shumë se 1/3 të pasurisë të ti. Sa'd ka mendu se a i ka me vdekë, dërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë, ti nëse jeton, ki me bo vepra të mira me të cilën dëshiron ftyrën Allahut.
Dhe kjo ty vetëm se ta shton gradën. Do më ajë që jeton ma gjatë, bunë ma shumë dhe pratë mira, dhe atit i shtohet edhe grada ma shumë tek Allahu Gjelle Fi'ula. Dhe kështu edhe ndodhi, si që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ti do jetojsh gjatë dhe dhe ke njerëz dobi prej teje dhe të tjerë dhe dëmtohen nga ti. Dhe kështu ndodhi, jetoj Sa'd ibn Abi Waqqas kohë të gjatë dhe boni shumë lufta ku u dëmtun mushrikën dhe armishtë e muslimanëve prej ti dhe ku boni dobi muslimanëve. Dhe ai u kon udhëheci i luftës të El-Qadisije. Dhe kjo ka qenë një fitore shumë e madhe për besimtarët dhe priesi i kësaj lufte u kon Sa'd ibn Abi Waqqas radiallahu anhu. Dhe kjo është gjithashtu prej mrekullive të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Wa bi anna an-Najashi mata yawmakum hadha wa huwa bil Habasha. Dhe se an-Najashi ka vdekur në këtë ditë duke qenë në El Habasha. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Medinë ka treguar se an-Najashi ka ndruar jetë dhe se an-Najashi ka vdekur. Dhe kjo është mrekulli, për arsye se nuk ka mundësi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Medinë me di se an-Najashi, i cili ka qenë shumë larg, ka ndruar jetë vetëm se duke qenë një mrekulli. Dhe kështu ndodhi, tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokëve të tij se ka vdek një sot një burr i mirë, çohuni dhe fani namazin për të. Atëherë pejgamberi ka dalë para shokëve të tij dhe i ka rreshtu ata në saf mbrapa tij dhe e ka fal namazin e xhenazës për këtë person i cili ka qenë An-Najashi rahimahullah. Wa bi an al-aswad al-ansi qutila laylatakum hadhihi wa huwa bil Yaman. Dhe gjithashtu ka treguar se al-aswad Al-Ansi është vra në këtë natë. Dhe Aswad al-Ansi më konë në Jemen. Dhe ka pretendu se është pejgamber. Dhe ka qenë gënjeshtar dhe ka pretendu se është pejgamber. Dhe ai tjetri pretendues i pejgamberisë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kush ka qenë? Musejlemetul Kadhdhab. Dhe ai ku ka qenë? Aswad al-Ansi më konë në Jemen, dërsa Musejlemetul Kadhdhab u konë në Jemen. Njëni e ka qujtë vetën Rahmanul Jemen, e tjetëri e ka qujtë vetën Rahmanul Jemen. Dhe të dy nuk jo njohur vetëm se si gënjeshtar. Njëri u konë Kadhdhab el Jemen dhe tjetëri ka qenë Kadhdhab el Jemen. Musejlemetul Kadhdhab dhe el Aswad el Kadhdhab. Të dy kanë qenë gënjeshtar dhe kanë pretendu se janë pejgamber. Dhe al-Aswad al-Ansi është vra në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nga Fejrus ed-Dejlemi. Kështu transmetohet, po realiteti është se këta transmetime janë të dobta. Dërsa ajo që është e vërtetuar se ai është vra prej këtij sahabiu Fejrus ed-Dejlemi. Dhe dietarët janë pajtuar se Fejrus ed-Dejlemi është ai kush e ka vrar al-Aswad al-Ansi në Jemen. Dhe kjo është domethënë e vërtetë, ndërsa se është vrarë në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe pejgamberi ka treguar për vrasjen e tij, kjo nuk është vërtetuar. Wa bi anna al-muslimina yuqatilun at-turk sigar al-a'yun i'rab al-wujuh dhulf al-unuf. Pejgamberi ka treguar se muslimanët do të luftojnë turqët dhe i kanë përshkruajtur pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se i kanë sy të vogël, tyrën e kanë të gjon, sigur me qenë rrumbullakt. Ka tregu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për qenjat e tyre dhe se musliman du me thonë dhe ti luftojnë këta loj njerëzish. O bi enë lë Jemen tuftahu alejkum o sham o le Irak. Dhe kjo ka ndodhë du me thonë, ka ndodhë lufta që muslimat i kanë luftu këta loj popujt që më konë prej popujve të Aziz dhe është vërtetu kjo shenë prej shenjave të pejgamberisë të pejgamberit alejhi sallallahu alajhi wasallam. وبأن اليمن تفتح عليكم والشام والعراق ذا اليمن شام ذا العراق دتشليروهن ذا كشو كان دو سيچ كا تريغو بيغاميري صلى الله عليه وسلم ذا كيو اش ترانسميتو ن مسند امام احمد رحمه الله اذ جيت اشتو ن مصنف تا ابن ابي شيبس ذا ايو اش س شوكت بيغاميري صلى الله عليه وسلم kur kanë
harmu gropën e Khandaq, kam pas para vetës atyre një gur të fort dhe të madh, dhe nuk kam pas mundësi me e prish atë gur. Atër ju në ankuke pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ka shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe është mundu me e thy këtë gur. Dhe i ka ra një her, atër një e treta e gurit është prish. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se mira ka thonë bismillah. Atër kur i ka ra, është thy një e treta e ti dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar. U ditu me fatih e sham, më është dhonë qenësi i shamit. Dhe ka thonë, wallahi, unë i sho palatët, prej këti vendi i sho palatët e shamit. Dhe i ka cilësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mënyrën se si janë palatët të kuqe. Pasaj ka ra herën e dytë duke thonë bismillah dhe është thy një e treta e dytë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë Allahu akbar, utitu me fatih Faris. Allahu akbar, më është dhënë qelësi i Faris, i Perzianëve. Dhe të regonë se është duke shiku në El Medain dhe shikon palatët e tyre të bardha nga vendi i ti. Pasaj i ka ra herën e tretë duke thonë bismillah, atër guri krejtësisht është prish. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu Allahu akbar, utitu me fatih el Yemen. Allahu akbar, më zhdhon qelësi i Jemenit. Dhe ka thonë se unë prej këti vendit shof dyrt e San'as. Do me thonë San'a në Jemen. Dhe ka ardhë gjithashtu në Sahihejn se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se thesari i Kisrës dhe thesari i Kajsërs ka më u qliru. Dhe këshu ka ndodhë, do me thonë, musliman i kanë qliru këta vende, e kanë qliru Shamin dhe e kanë qliru Irakun dhe kanë qliru vendet e Persianve dhe vendet e Jemenit dhe këshu më rafë. Pasaj thot autori, u bjen në muslimine ju gjennedune thelathet e gjnet, gjundën bi Sham, u gjundën bi Jemen, u gjundën bi Irak, u bjen në hum jeftahu në Misër, ardën njëthkeru fiha el qirab, festausu bi ahlia khajrën, fa inna lahum dhimëten wa rahimah. Këtu, thot autori rahimahullah, se musliman dëndahen në tre ushtri, një ushtri në Sham, një ushtri në Jemen, dhe një ushtri në Irak, dhe se ata do të qlirojnë Misër, Egjiptin, një vend ku përmendet qirab. Dhe ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të sillen mirë me njerëzit e Egjiptit, se ata kanë dhimme dhe rahim. Dhe gjithashtu është transmetuar se kanë, domethënë, miqësi. Ktu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar për ta tre ushtri që do kenë muslimanët. Një ushtri në Sham, dhe kështu ka ndodhur, një ushtri në Jemen, edhe kështu ka ndodhur, dhe një ushtri në Irak, edhe kjo gjithashtu ka ndodhur. Edhe gjithashtu ka tregu se musliman do të qlirojnë Misër, Egjiptin. Edhe kjo ka ndodhë si që ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E kanë qliru muslimant Egjiptin dhe kjo është transmitu në Sahih Muslim, ka thonë se teftehu në ardhe yudhkeru fiha el qirat. Do të qlironi një vend ku përmendet qirat dhe qirat është një pjesë e dinarit. Do më thonë, është pasuri, është pare, një pjesë e dinarit. Dhe pejgamberi son ka porosit musliman që të sillen mirë me njerëzit e Egjiptit për arsye se aty kanë dhimme wa rahim. Ajo që ka të bëjë me dhimme është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është prej pasardhësit të Ismailit alaihi salam. Dhe Ismaili, nona e ti, ka qenë Hajar. Dhe Hajar o konë prej Egjiptit. Do më thonë, kjo është rahim, kjo është familja, lidhja e familjare që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me njerëzit e Egjiptit. Se është prej prijardhës së Ismailit dhe nona Ismailit, Hajar o konë prej Egjiptit. Dhe gjithashtu kam pas dhimme dhe miqësi për arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas fëmijë me Marja. Dhe Marja o kon dhurat që ja ka dhënë El Muqawqis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë ai ka pas fëmijë me një grua prej njerëzve të Egjiptit. Ka pas Ibrahimin, djalin e tij.
Edhe kjo është ajo lidhja që ka pas me njerëzit e Egjiptit dhe ka porosit që të sillen mirë me këta njerëz. Wa bi anna Uwais al-Qarni yaqdumu alaykum fi amdad ahli al-Yaman kana bihi baras fa bara'a minhu illa qadra dirham fa qadima kadhalika ala Umar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç është transmetuar në Sahih Muslim, ka treguar se do vjen Uwais al-Qarni nga Yemeni dhe ka treguar cilësitë e tij, se është një person i cili e ka pas mundjen el baras, do të thonë ku likura ndryshohet ngjyra e likurës, bëhet e bardhë, dhe oshëru prej kësaj smundje vetëm një pjesë i ka mbet, një pjesë sa një dirhem i ka mbet ku akoma nuk është shëru, dhe ka tregu për cilësit e ti se ai o konë shumë i sjellshëm dhe shumë i mirë ndaj nënës e ti, dhe se ai është një person i cili i pranohet lutja e ti, dhe sikur ai të betohet, atër Allahu ja plotëson ati betimin e ti. Dhe i ka kërku prej Omerit radiallahu anhu që kur të vjen Uwais al-Qarni të kërkon Omeri që Uwais al-Qarni të bën dua për Omeri dhe të kërkon falje për Omeri. Atër Omeri kur vi që njerëzit e Jemenit pyte, a është prej juve Uwais al-Qarni? A është prej juve Uwais ibn Amir? Pyte, do më thonë vazhdimisht, deri sa e gjeti Uwais al-Qarni. Dhe atër i kërkoj që të bën dua për Omerin dhe të kërkon falje për Omerin. Edhe kështu ndodhi, do me thonë, boni Uwais al-Qarni dua për Omerin dhe kërkoj falje për Omerin. Edhe Omeri i tha ku do me shku, ka thonë du me shku në Kufa. Atër Omeri ka dash me shkrujt atit një shkrim për me javon punëtorit e ti në Kufa, dërsa Uwais al-Qarni nuk ka pranu dhe ka dash me qenë një njeri i panjohur, një njeri i thjesht, mos me pas fan dhe mos me qenë i njohur në mesin e njerëzve. Dhe ky tregim nuk tregon se Uwais al-Qarni është ma i mirë se Omeri. Nuk ka mundësi dikush prej këtij umetit me qenë ma i mirë se Omeri, vetëm Ebu Bekri radiallahu anhu. Dhe mas Ebu Bekrit vjen Omeri radiallahu anhu. Por ky transmitim tregon se Uwais al-Qarni, si që ka thonë disa pridjetarve, o konë ma i miri prej tabinve, edhe gjithashtu Omeri radiallahu anhu të regon për modestin e ti. Edhe pse o ka qenë maj mirë se Uwaisi, prap se prap ka plotësu kërkesën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ka kërku që Uwaisi të kërkon falje për Omeri. Dhe kështu ka qenë sjellja dhe karakteri i shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Me gjithë gradat e larta që kanë arrit, kur ata veten e tyre nuk e kanë qujtë se janë diçka më të mirë, por kanë qenë shumë modest dhe kanë pas shumë frikë për vetët e tyre. Gjithashtu, Omeri radiallahu anhu, kur Hudhejfe largoshte prej xhamis dhe nuk e falte xhenazën për një person, atëher Omeri radiallahu anhu edhe ai largoheshte. Bile kishte frikë mos jetë edhe ai prej munafikëve, për arsye se Hudhejfe ka pas listën e munafikëve dhe e ka pyet Hudhejfe, a është edhe emri im mesin e munafikëve? Atër Hudhejfe ka thonë, nuk kam me i tregu mas teja askuj. Ka thonë, ti nuk je prej tyre, por nuk kam me i tregu askujt mas teje. Dhe kjo do më thonë ka qenë gjendja e shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se edhe pse ka pas të garantum gjenetin, prap se prap ka pas frikë për vetën e tyre. Dhe nuk kanë qenë në siguri dhe nuk e kanë di vetën se janë të sigur prej dëvimit. Wa bi anna ta'ifatan min ummati 'ala al-haq. Një grup prej umetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do vazhdon të çëndron në të vërtetën. Dhe kjo është transmetuar në shumë hadithe, siç është transmetuar në Sahihain nga hadithi al-Mughira bin Shu'ba se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, la yazalu nasu min ummati zahirina hatta ya'tum amrullah wa hum zahirun. Do vazhdojnë njerëz nga umeti im të jenë të dukshëm deri sa të vjen urdhri Allahut dhe ata janë të dukshëm, do të thonë të dukshëm në të vërtetën. Dhe gjithashtu ka ardhur nga hadithi Muawiya ibn Abi Sufyan në Sahihain se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, la yazalu min ummati ummatun qa'imatan bi amri Allah la yadurruhum man khadalahum wa la man khalafahum hatta ya'tihum amru Allah wa hum ala dhalik. Ka thonë, do vazhdon një grup prej umetit tim
të qëndrojnë me urdhrin e Allahut, nuk u bën atyre dëm ata të cilët i lojnë, edhe as ata të cilët i kundërshtojnë. Do të thonë as ata që i tradhtojnë, as ata që i kundërshtojnë nuk u bojnë dëm këtyve, derisa të vjen urdhri i Allahut dhe ata janë në këgjendje. Do të thonë derisa të vjen urdhri i Allahut në kohën e fundit para kiametit, ku lishohet një erë dhe besimtarët të cilët e ndjenë këtë erë vdesin. Do të thonë deri atëherë do vazhdon një grup prej umetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të qëndron në të vërtetën. Dhe kjo është gjithashtu prej mrekullive të pejgamberit alaihi wasallam, duke tregu për diçka që ka menduar. Dhe me shiku deri në këtë ditë, domethënë çdo kohë ka pas një grup, qoftë i madh ose i vogël, ka pas një grup i cili ka qëndruar në të vërtetën. Ka qëndruar në sunetin e pejgamberit alaihi salatu wasalam. Wa bi anna an-nas yakthurun wa bi anna al-ansar yaqillun wa bi anna al-ansar yalqawn ba'dahu athara. Në këtë mrekulli të cilën e ka përmend autori, është se njerëzit dështohen, do të thonë numri njerëzve ka mushtu, ndërsa ansarët kanë mu paksu, dhe se ansarët dëgjejnë mas vdekjes pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dëgjejnë si kur njerëz atyre nuk u hapin disa të drejta, u hapin tjerë dhe përparësi ndaj tyre. Pejgamberi alayhi salatu wasalam para vdekjes së tij i ka porositur muhaxhirun që të sillen mirë me ansarët, për arsye se çështjen e kanë marrë dorë Quraysh mas vdekjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ju pajtu muhaxhirun dhe ansarët se Ebu Bekri të jetë priesi i tyre i parë mas vdekjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe ka met kohë të gjatë çështja muslimanëve në duart të Qurayshve. Dërsa ansarët do me thonë ka thonë për ata pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me pranu të mirën prej atyre që bojnë mirë për tyre, dhe me te i kalu të keqën, me fal të keqën prej atyre që bojnë keqë prej tyre. Dhe i ka porosit do me thonë që të sillën mirë me ensar prej shokve të pejgamberit alaihi salatu wasalam. Dhe gjithashtu ka ndodhur mas kohës së khilafetit të Muawijës radhiyallahu anhu, se i është dhënë përparësi tjerëve ndaj ensarëve, dhe i ka porosit pejgamberit sallallahu alaihi wasalam se ata të durojnë, do më thonë të durojnë daj kësaj përparsije që u i për tjerëve daj tyre, dhe i risa të atakojnë për nga merin alihi salatu wa salam. Dhe me ketë që është përment mjaftohemi, dhe kjo është prafesis gjysa e asaj që autori ka përment prej mrekullive të për nga merin sallallahu alaihi wasallam, dhe nëse lehtësohet dhe majmë në ditë tjetër gjysën e dytë të mrekullive të për nga merin alihi sallallahu alaihi wasallam, të cilën i ka përmend El Hafidh An-Nawawi në këtë libër. Dhe lusim Allahun Azza wa Jalla me na bëu dobi neve dhe juve për sa që kemi dëgjuar. Subhanaka wa hamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ta'allam 'ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.